Në vigjilje të festës 7 marsit, ditës së mësuesit, komunat e Tovës organizojnë një manifestim të veçantë kushtuar arsimit dhe mësimdhënësve të pensionuar, duke nderuar kontributin e tyre ndër vite në edukimin e brezave të rinj. Aktiviteti u mbajt në një atmosferë festive dhe mirënjohje, ku vlerësua roli i pazëvendësueshëm i mësuesit në shoqëri. Drejtori i sektorit për arsim në komunat e Tovës, Nazmi Dauti, theksoi se kjo ditë është një moment i veçantë për të shprehur respekt dhe falënderim për të gjithë ata që kanë kontribuar në arsim ndër vite. Sipas tij, në këtë manifestim me krenari u ndan mirënjohje për veteranët e arsimit, të cilët me përkushtim dhe sakrificën e tyre kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në edukimin e shumë gjeneratave. Komuna e Tetovës organizon manifestim me rastin e ditës së 7 marsit, arsimit shqip. Ne këtë vit kemi bërë një program në lidhje me festimin e ditës arsimit shqip, ku këtë vit kemi vendosur që gjithë arsimtarëve të pensionuar, cilët ndër vite kanë kontribuar në zhvillimin e arsimit shqip, t'ju ndajmë mirënjohje, ku gjithsejt sot do të marrin mirënjohje nga ana e komunës Tetovës 31 arsimtar profesor, të cilët janë pensionuar dhe kanë dhënë kontributin e tyre disa vjeçar në procesin edukativ arsimor. Normalisht në vigjilje të shpërndarjes së këtyre mirënjohjeve dhe në vigjilje të festës së 7 marsit, ne kemi përgatitur edhe një program kulturor artistik si komunë me artistë nxënës të shkollave tona fillore dhe të mesme. Manifestimi u shoqërua dhe me një program artistik të përgatitur nga artist, duke i dhënë kështu një dimension edhe më emocional kësaj dite të rëndësishme. 7 marsi, dita e mësuesit, shënon hapjen e mësojtorës së parë në gjuhën shqipe në Korçë në vitin 1887, një moment historik për arsimin dhe gjuhën shqipe. Kjo ditë mbetet një simbol i përkushtimit, sakrificës dhe dashurisë së mësuesve për dijen dhe edukimin e brezave të ardhshëm.